Horoskopi ditor e martë, 18 janar 2022. Dashi. Ditë rutinë ka për të qenë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Her pas here do të preferoni të qëndroni vetëm dhe të meditoni, për gjithçka keni kaluar ose për të ardhmen. Beqarët do ta kenë shumë të lehtë ta bëjnë për vete atë që pëlqejnë dhe gjithçka do të ndryshojë sot për ta. Në planin financiar do të dini si ti rregulloni problemet dhe situata do të mbetet e qëndrueshme. Demi. Jeta juaj në çift do të shkëlqejë edhe më shumë gjatë kësaj dite. Në çdo ças do të keni për të ndier mirë me atë që dashuroni dhe do të përgatiteni edhe për surprizat e një pasnjëshme. Edhe për beqarët do të jetë një ditë kohëja e favorshme dhe e mbushur me takime mbreslënse. Shfrytëzojeni sa të mundeni. Në planin financiar duhet të merrni masa drastike, sepse përndryshe do të ndodhin probleme. Binjakët. Nuk do të mungojnë konfliktet e vogla në jetën tuaj në çift sot, por gjithsesi, momentet e bukura do të jenë më të shumta. Keni për të ndier mjaft mirë në çdo moment. Beqarët ka rrezik të dashurohen me një person shumë ndryshe për nga karakteri. Kujdes, para se të ithni hapa, në planin financiar do i zgjidhni më në fund të gjitha problemet që keni kaluar dhe do të jeni më të qetë. Gaforia. Po nuk u treguat arsyeshëm sot, ju të dashuruarit keni për të pasur probleme shumë të mëdha më vonë. As vendime të mëdha nuk duhet të merrni sot. Beqarët do të dalin gjatë gjithë kohës dhe do të pranojnë të njihen me sa më shumë persona. Jeta do t'ju marrë drejtimin e duhur. Financa do të jenë shumë herë më të mira, por ama dhe ju do të shpenzoni goxha më shumë. Luani. Nuk do të keni kohë për çfarë të qaheni gjatë kësaj dite, juve që jeni në një lidhje, dhe gjërat do t'ju marrin një drejtim tjetër. Beqarët do të flirtojnë gjatë gjithë kohës me disa persona, por nuk do të mund të arrin dot të fillojnë lidhjen që kanë ndërruar. Gjendja e financave do të ketë ndryshime pozitive. Në këtë mënyrë do të arrini të shlyeni të gjitha borxhet e marra që më herët. Virgjëresha. Kjo e sotmja ka për të qenë një ditë e mbushur me momente të lumtura për ata që janë në një lidhje. Shfrytëzojeni në maksimum. Beqarët nuk do të gjejnë dot personin e duhur sot, por do të jenë duke kërkuar ende. Gjithsesi, mundësitë për takime nuk duhet t'i humbasin, sepse kështu do të kalojnë edhe në ditë më të mira. Në planin financiar gjendja do të jetë delikate gjatë gjithë kohës. Peshorja. Shenja juaj do të jetë një ndër më të favorizuarat e zodiakut sot. Nëse jeni në një lidhje, përfitoni të flisni për gjithçka me partnerin, sepse gjërat do të zgjidhen në mënyrën më të mirë të mundshme. Beqarët do të jenë të paqëndrueshëm në mendime dhe nuk do të arrin dot të gjejnë personin e duhur. Buxheti do të jetë gjatë gjithkohës i mbrojtur dhe nuk do të ketë asnjë lloj problemi. Akrepi. Planetët do të mbrojnë jetën tuaj në çift gjatë kësaj dite dhe do të kaloni momente të papërshkrueshme së bashku. Beqarët do të jenë pesimist dhe nuk do të duan të njihen me asnjë person sot. Shpesh do të mbyllen në vetvete dhe nuk do të flasin me askënd. Financat do të jenë të pa ekuilibruara, kështu që do t'ju duhet të merreni pak më tepër me organizimin e tyre. Shigjetari. Marrëdhënia juaj me partnerin ka për të qenë e jashtëzakonshme sot. Shumë gjëra do të ecin edhe më mirë nga sa ju e kishit menduar. Beqarët do të ndihmohen mjaft nga planetët dhe do të gjejnë më në fund shpirtin e tyre binjak, me të cilin do të fillojnë një lidhje afatgjatë. Në planin financiar do të jeni me shumë fat dhe do të ndiheni të qetë kur të kryeni çdo shpenzim. Britsjapi. Sot do të keni konflikte të njëpasnjëshme me partnerin tuaj, ju të dashuruarit, dhe nuk do të pranoni asnjë moment të ulni hundën. Kjo gjë do të acarojë dhe më tepër partnerin, duke e bërë atë të thotë gjëra të pamenduara. Beqarët do të kuptohen mjaft mirë me disa persona dhe mund të fillojnë edhe një lidhje. Në planin financiar fati do të jetë me ju, prandaj nuk duhet të shqetësoheni.
ujori. Kohën e lirë do t'ja kushtoni tërsisht partnerit tuaj sot, ju të dashuruarit, dhe marrëdhënia me të do të fillojë të stabilizohet. Do të jeni më të logjikshëm dhe do të kërkoni falje për gabimet që do të bëni. Beqarët duhet të kujdesen pak më tepër për pamjen e tyre, në mënyrë që të jenë më tërheqës. Në planin financiar, situata do të jetë e trazuar. Kryeni me maturi çdo lloj shpenzimi. Peshqit. Rutina do e pushtoj sot jetën tuaj në çift dhe shpeshherë do të ndiheni shumë keq. Po nuk e ndryshuat sa më parë, mund të arrini deri në ndarje. Beqarët do të dinë si të veprojnë në mënyrë që ta bëjnë për vete atë që pëlqejnë. Për ta nuk ka shumë gjëra të pamundura. Në planin financiar dëgjojini këshillat e specialistëve sepse për ndryshe keni për të pasur probleme serioze.